është rritur sërisht çmimi i karburanteve në vend duke arritur në rekord. Në vendimin e fundit të bordit të transparencës është vendosur që çmimi i naftës të jetë 258 lek litri, i benzinës 243 lek litri dhe i gazit 86 lek litri. Bordi i transparencës, i mbletur në datë 8 qershor 2022, vendosi çmimet e reja të shitjes së karburanteve me pakizë shumicë për tregun vendas. Këto çmime reflektojnë ndryshimet që janë shfaqur në tregun ndërkombëtare. Sqarojmë se çmimet e miratuara nga bordi, të cilat reflektojnë çmimet e nën produkteve në bursë, detyrimet doganore tatimore që aplikohen, si dhe marshet bruto maksimale të tregtimit, përfshin edhe të vëshën, janë çmimet avant dhe asnjë operator ekonomik nuk mund të tregtoj këto nën produkte te i vendimit të bordit. Çdo operator ekonomik me shumicë pakizë është i lirë të tregtoj këto nën produkte me çmime më të ulta se çmimet maksimale të miratuara nga bordi. Nisur sa më sipër, bazuar në metodologjinë e ndërtimit të çmimeve, sipas nenit 21.5 të aktit normativ, bordi vendosi çmimi shitjes me pakisin në produktit gasoil do të jetë 258 lek litri e me shumicë 246 lek litri. Çmimi shitjes me pakisin në produktit benzin do të jetë 243 lek litri e i shitjes me shumicë 231 lek litri. Çmimi shitjes me pakisin në produktit gaz të jetë 86 lek litri dhe i shitjes me shumicë 74 lek litri për automjetet. Çmimi shitjes së gazit të lëngshëm të automjeteve do të jetë çmimi e furnizimit në stacionet e furnizimit në pikat e karburanteve, ndërkohë që në pikat e tjera për konsumatorët familjar dhe industrial, çmimi nuk do të përfshijë akcizën. Çmimet e miratuara nga bordi hyjnë sot në fuqi në orën 18 të mbasdites dhe do të jenë të vlefshme deri në mbledhjen e ardhshme të bordit, ku do të pasqyrohen ndryshimet e çmimeve të shitjes. Tërheqim vëmendjen e çdo operatori të shitjes me shumicë pakistë në produkteve të naftës mbi detyrimin e zbatimit të këtij vendimi. Në rast shkeljet e konstatuara nga operator të ndryshëm do të vendoset pezullimi i aktivitetit. Në monitorim të vazhdueshëm do të jenë edhe ecuria e bursës me qëllim reagimin sa më të shpejtë.